Pas kanë folë, Aurora i ka thënë është më mirë edhe për Londrimin. Une e kum bo. Ti çohesh e largohesh prej shtratit. A din, janë do gjana që me i lidhi bjen si kë me dal pastër kishe po mbesu në. Jo. Klodi, a e din ti pse, a e din ti pse e kum ndru shtratin? Se na e kena fol pjesën e shtratit. Unë e di, po aty të kam pas thonë që realisht i bike si me. Jo, pjesa e po, shtratit do kon luje loje vetën. No, pjesa e shtratit do kon luje loje vetën, masi m'ka ardh droni. Edhe kom thonë, Klodi, po ka shumë momente, kur na për shembull po prishem gjatë ditës, nuk po folim momentin që po vina në shtrat, ha ha hi hi, pi bjen, thu se çdo debat pe kena false dhe funny, pe kena pe Ajo ka qenë ndryshe, se realisht aty, okej që ka ardhur droni luje vet, po ti di shumë mirë për çka kemi diskutu. Unë kom pas drejt me keq kuptu, ama. Pa jo, bre, lepo, është zotë, këtë pyetje. O, te kjo pjesë thuni, çka doni, Lëndrimi as nuk lodhet. Kush do le të se për. Sani tu, sam tu keq kuptu As nuk e ka shfrytëzuar njerin e gjallë. Nëse ju dy e dini vetën se qysh jeni. Po dhe unë edhe për qëta as. Ata ju dy nuk keni nevojë ju dy muzi. Jo, as nuk po du. Drejt mi ju thonë. Po, se unë për shembull prap nuk them, nuk e fajsoj Klodin se e di që shokon raporti shoqëror. A su mërë sam të të fajsu ty? Po de, Ama po mundohem me kuptu prap të ajo pyetja të qysh ka rrjedhë të sene. Që kjo temë është ka diskutohet se një njajt rreth e rrotull. Pse se Hygerta lindi me ata që qa ke risi qa tha Ulta, o vlla. E kena diskutu disa Jo, herë. Mu më lindi. Gerta e ka dhënë gol vetë vetës dje. Tana, tana, veç pak, tana, tana, tana. Kjo që tha Jona mu dje. Të shtëpia. Dje Gerta me ato më nejke që këta djemti që të keq e nxën venin në finale. Jo më Gerta të Jo, ma i zanë plus tjetra. Ama Aurora, Jona që ka thonë, normal që të unë mbanë me dyshu. Qa tha Jona, më shumë tregu? Unë i kum pas dyshime që tha Ulta dhe që tha Dolce. Okej, tash a vetë Dolce që tha, po lidhet me Klodin për qatë pjesë. Jo, nuk po lidhet. E po? Edhe plus Brian vetë ka përmend se një të lutë lojën. A di çka tha ka bo hajgare. A të tha hajgare. Në vije dhe i nimoj lëndrimit edhe dal vetë keq. Hyke ka çu dje vetë të shtëpia. Stërke se është absolutisht Qysh okej, do të pas me nuk shini të thojë lëndrimit. Nëse kishe prezencë një femra Fertina i ban mirë. E pse do të minimum në kështu lëndrimit, çka e kam këto? Se ti tash, unë, edhe kjo ka pasur pyetje. Se kjo hi me mision undercover me një mumu. Unë kam pas pyetje për lëndrimin. Po. Për Aurorën. Po kuptoj, po ti nuk e din bisedat që i kanë pas ta dy. Po veç. Po mirë dhe po kallzon çika. Qa janë ato biseda? Veç pak bisedat unë ç'është çfarë Kur Olta thot ka flirtu edhe me Londrimin, duhet edhe ajo në konferë edhe për ta. Se duhet dy për më flirtu. E ka thënë biseda. Po, do, po na ajo normal që ka flirtu me Londrimin, normal që edhe mund përfshin aty. Jo veç Klodin. Okej, ç'ta do ta veç me se përmendi më. Çka kena Se unë as nuk e shoh si flirtim më vlla. Po për çit pjesë po them. Nuk di edhe pse do të më marrë që kësaj që ka çfarë. Ky kam rritë ky pyetje të fol me ty. E kena nuk shoh. Se ky vetë ka thënë që unë O, nga, Lëndrim. Unë edhe ti kur kena punu diçka, unë e di që Këtu i para neve në hi edhe dy veta. Para neve, që u kun Labinoti, u kun edhe Ludo. Të dytë ju kanë thonë juve. Nuk jena na të vetme që erdhëm edhe ju thamë ju javë qelëm sy. Një muaj gjysmë, Po. Javë qelëm sy na. Jo bre, jo bre. Oj, Nika, veç pak se ti nuk e din atë ditë. Unë nuk e kum qelë këtë tema as kur njetë nuk e kisha qelë me orë për jashtë dhe mi thonë ju dy jeni dalë si gej jashtë. Nuk jam unë e kjo. Nuk e tham as kur se kisha thonë. Këto e ka qelë Labinot Haxhiu masi na hina. Edhe s'di qa janë konë të folë ti shumë mirë kjo që ke folë me Labinotin. Edhe unë e No, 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 që, je tu rrajt. Unë me Labinotin edhe Londrimi kena fol ditën që ka ardhur droni. Droni që të që ka ardhur. Ti, atë gjë e ke thonë, krejt në fillim. O jo, unë ty të kom thonë, ke gju, ti je lojtarin treshe. Po, ti je lojtarin treshe, jena kanë unë ti të shtrati. Jo, gabim. Jo, jena kanë të shtrati. Çka jo, mre, mos më ka zomu, jena kanë të shtrati. Nuk e kom qenë unë e këti, kur një të e ke thonë, e ke, Klodi e ka nxjerr veten. Edhe të nuk um dosh, Veç në moment se që ky sen, që ky sen është bo, veç pak, që ky sen është bo i madh edhe për i banorëve që u përfshi edhe Labinot Haxhiu qëto, që jena dalë në prime të folë që e kena qelë na temën vetë. Po, pa, kjo s'ka pas komentu atëherë. Atëherë s'jam konë, ne. Së konë këtu hitë, së konë. Që të po thonë, Labinot Haxhiu kur komentu, kanë të pjesa dronit që të ka ardhë. O, vlla, qko, a një është që ki bo naj sen gabim me mu? Jo. As unë me ty, qa, pse do të me? Këtu me anën s'munësh me andru kërkuj, jo, vlla. Po të pyetja pse ka rrjedh. Unë e di ku që shte. Jo, më Lëndrim ka zë që unë edhe ti kur kena fol, se ka e kanë. O të pyetja që ka rrjedh, po du me logjikone. Se një farë mënyrë bjen si me shfajsu vetë. Jo, Nëse ka, tash po del edhe do që që do të ljonë s'ka doktor këto. Si shkys pe thot, se një vetën atë. Jo, jo, janë gjëra çuditshme që shkon do. Ti vetë pave, ti do më thonë, po ka dyshime se tuk se e distancove Po, shtratin, se e pi bjen se e ki kuptu se nashta mos keni dalë ma shumë si shok. A je Po, dakord? do na kitë sen, unë e Klodi e kena folë edhe vetë. Po. Që mos jena tu keq kuptu, se jena tu keq kuptu. Po, jena tu keq kuptu. Jo që jena tu e bona me qëllim, po për shkak të afrimitetit që e kem pas, se unë Klodi nuk e kum kqyr kur as nuk kum pa, do me thonë kur gjo të kë. Pa komplekse, ha, ha, hi, hi, kena bo ajgare. Këtë muhabet që e kum qelu, ne ju merë në pozitiv për vetën e ju, Jo, se jeni një, në fund- jo, më unë i fund thash, vigut, unë- Edhe diskutoni këto edhe me publikun. Nit, unë i thash, unë i thash, unë unë nit, jo, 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 po u thjesht po du me logjiku. Se unë s'jam t'i thonë këtina ti je, se unë s'e kam dyshimin te kjo. Jo, për që ta po thonë, unë për që ta s'e kam pas pyeti, se tha moj Zanita, pse nuk e ke pyeti Londrimin? Po, nuk e kam dyshimin, ama normal se ka pas mu dyshu. Unë e kam dyshu pse ti s'e ke pyet këto, do me thonë po ti, unë e kam menu që ti je i sigurt se për drejtimin ka është po, kë, përderisa ti s'ja ke Po dhe po unë thashë atë, unë s'e kam bërë, s'kam pa kurgja të po, të njeri që më thon, pse më bën atë pyetje kur nuk shoh kurgja. Unë e kam sqaru. Nëse ti nuk sheh diçka diçka dyshimt. Që ti ke hi këtu, që ke pa prej jashtë, ke pa keq kuptime, e ke nxjerr atë si temë. Unë e prej këtu mrena nuk kam pa kurgja dyshimt te ky. Pse më ja bën atë pyetje këtina? O Klodi, a di ç'u kom pyetja se ti ti e ke marr, ti e ke marr Po çka e atë? Po sa herë po doni me spjegu o vlla. Po mirë dhe po unë po shpjegoj Klodi. Ky sa do të se, ku me gjithmonë i kam thënë këtina, për mua s'ka pas asnjë logjikë ajo pyetje. Okej, po. E tash po vjen këto informacione, po kuptu jetën përpara duhet me kështu edhe kanë për mas çka ka është mirë për Londrimin. Aurora ka këtu e ka thënë kështu. Kanë menu që jem tu duk jashtë shumë keq, edhe nuk u kanë dashur mu keq kuptu për çfarë arsye, edhe pse e kam, edhe nëse e kam bën një hap Pra për mos me lënë keq kuptim jashtë çka ka të keqe këto Ludo. Edhe nëse e kanë ndosh shtratin për mos mu duk prap jashtë keq, çka ka të keqe bre? Po çka ka të keqe? Unë e bash po unë e thash edhe një ditë. Se ajo Benita dha sedra e burrav, tha nuk i len tha me bo një lojë tillë. Thash sedra e burrav as nëse janë duke keqkuptu jashtë, nuk i len me bo prap një lojë tillë. Se nëse ti menon që jeni duke keqkuptu, jeni të dalë jashtë si gej. Edhe ju nuk jeni. Po. Edhe nuk doni me dal. Pse mos me marr një një hap mbrapa dhe mos me pas atë afërmitet mes veti? Po jo mërë se në raportin me Klodin prapë e kena rujt. A po, po din se është jo, diçka, jo, nuk, po thjesht... Nuk është puna e raportit, se shu krejt kanë. Po. Po afërmitetit, kjo shumë mirë e tha, nëse nalëm tha dhe me thonë, tha Lëndrimi e ka nis, tha më ka thonë për këma shpinën dhe ama unë nësë. Jo, nëse, jo, unë thash, jo për me shfajsu veten, po kë. Ja, ja, unë e kam thonë, dush me dëgju me i thonë fjallë, me i transmetu mirë fjallë, se ti po i deformojshe. O, Klodi, unë këto nuk jam, nuk jam të video dhe me ta çu videon. Ani fol mirë, pra, fol troç, fuj fjallë qysh janë thonë. Nita, më jep Fuj fjallë qysh janë thonë. Mos e nis me i deformu. Mos e nis me i deformu për me nxit diçka. Mos e nis me i deformu për me nxit diçka. Jo, s'jam të nxit hiç, hiç nuk jam të nxit, përkundrazi unë jam e vetmja prej asaj dite që jam të thonë nal në këtë temë. Po, jo, po një sekond. Kush je të nxit jetë, nxit me tezën tonë. Se kur si e nalë, më prej asaj dite, edhe të në kënë edhe dje ma vëshë, kena me folë në ti, kena me folë. Edhe për ta është në rëndë, mos i baj kare. O, ti, çka nëse folëm 5 ditë, e bëhet ma e lehta? Për ta rëndë me donë nëse jashtë me thonë dikush, dikush që që pasi lujta lojnë, s'ki nevojë. Po normal. Do, do, po jo, bre vlla, se s'kena lujt, lojnë djali ka femën jashtë mas pari. Këtë në rregull jeni o ti, o ti. Se kjo te pjesa të që kena kry. Unë e thash dje. Jo për me shfajsu veten. Po, po, unë kam unë që, unë jam rrit në Itali, okay? Se nuk ka që unë e pyet pyet fjallë ti u çova dhe jam thash atë. Një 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 më nos, ty be kërkush s'ka me ta. Po jo, dhe sa s'na se kem. Okej.